të hyjtë dikun në tavolinën e këtyne bisedimeve si paqbërë, si garantor, si gjëra përsëri, nuk e arriti edhe vetë Ankara, edhe diplomacia Ankaras, por edhe vetë presidenti Erdogan nuk e arriti të kishte një rol qoftë dhe simbolik si që kishte me luftën Ruso-Ukrainë, por gjithsesi ardha në takimit në Istanbul me liderin e Hamasit ishte gjë shumë e rëndësishme edhe për popullin turk, edhe për popullin palestinez, por ashtu për marrëdhëniet Izrael-Turqi, kur tashmë siç e dini edhe mirë që Erdogani sot do shkojnë pas 12 viteve të bëjnë një vizitë në Bagdad dhe në Erbil të Irakut, ku takimet kryesore të kësaj të vizitës të jenë po ashtu edhe çështja palestineze, po edhe çështja kurde e PKK-së mes lidhjeve turqize. Dhe për këtë, në qofë se shofim në një anë të gjërë ardhjën e një deri të Hamasit në Turqi, dhe media turke ishte shumë e vakët në këtë temë, një përqafim vlazëror, një përqafim si me qenë vla me vla, por vetë Turqia shprehet në njërën zyrtare president që të bënd të gjithë të pamundre për Palestine, për palestinezët, dhe pika kryesore që duhet të kenë palestinezët që duhet të jenë të gjithë se bashku Hamasit dhe pjesa tjetër e palestinezëve, Turqia dhe tjetë e gachme si qka qenë. Sokol, u shprej zotë Erdogan në deklaratë. Po, një vetëm më sjaro pak, pse është e vakët media turke, sepse tashmë ne jemi dëshmitare, dim që media turke, Turqia është në krah të popullit palestinez, në krah të Gazës, ka patur fushata të ndryshme kundër Izraelit. Pse nuk e shef me optimizëm, apo pse nuk i tërheq vëmendje ky takim i liderit të Hamasit? Është kundër Hamasit, ka diçka që nuk shkon me këtë organizatë? Vetë presidenti Erdogan dhe qeveria e sotme, qeveritë përpara Erdogan ka qenë të ndryshme, por qeveria e sotme Erdogan, Hamasin nuk e quaj organizatë terroriste. Kjo është pika e parë. Kurse pika e dytë është që vetë fjalimet romantike të Erdoganit, sidomos që në tetorin dhe në ditët e sotme, tashmë në opinionin turk, në publikun turk dhe në median turke, plus disa kanaleve që janë janë automatikisht të drejtuar nga shteti, nga partia Erdoganit, ato i lënë veç, është për media kombëtare turke, po të thua shëshor krejt e vakët, sepse takimet e tjela dhe fjalimet e tjela nga vetë zoti Erdogan, nga vetë ministri i punëve të jashtme Hakan Fidani dhe elita tjera të popullit turk që merren me çështjet e lindjes së mesme, për të 6 muajt e fundit kanë qenë të gjitha out, përveç një romantizmi në ca fjalimeve romantike që mund të dëgjojmë, asë një gjë nuk ka bë Turqia për atë vend, kemi quar ndima, po zatë ndima Turqia qënë ku dojë që bjenë termet e gjarë, për këtë gjënë ashtë gacu, për nuk është qeshtja tashme, thot media turke, që ne që ndima, edhe në takimi me zdy liderve, lideri të Hamasit dhe Erdoganit, përvesh një prononcimit, apo për qafime vlazërore, nuk ishte asë një përfundit, asë një marveshë që të themi dhe bëhet kjo apo dhe bëhet ajo. Dhe për këtë arsye, media turke përveç që thashë disa kanale shtetërore, tjerat për të tuashë, e a erdi lideri Hamasit të takuar vlazërisht, Turqia është pranë jush, të djetë pranë jush, të qojë ndima për sëri, dhe kaqë.